Zonjë dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se erdhët në takimi me informacionin. Krimi bëhet sërish lajm kryesor i ditës. I tillë është edhe atentati i sotëm ndodhur në mpikalimin e Fushkrujes, ku kemi dërguar kolegen Arestina Skënderi që në këto momente kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Arestina, të përshëndes. Ti ndodhesh në vendin e ngjarjes. Çfarë mund themi për vrasjen e ndodhur sot? Ju përshëndes, Serion, ndodhemi pikërisht në mbikalimin e Fushkrujes, aty ku ka ndodhur një atentat i rënd kriminal, duhet thënë, kur tre persona kanë mbetur të vrarë, të paktën dhe nga njoftimi i policisë thuhet se është qelluar në drejtim të automjetit Volkswagen dhe tre persona kanë mbetur, pra siç e thash, viktim. Dyshohet se njëri prej tyre është munduar që të dalë nga makina e cila përpasoi të goditjes me armë, ka marrë dhe flaku. Dy prej viktimave janë shkrumbuar, pra janë ndjekur brenda së bashku me makinën. Ndërkohë që njëri prej tyre, i njohur si një person i cili ka pasur një të shkuar kriminale, Diklen Vata, është munduar që të dalë nga makina, por dyshohet se autorët janë kthyer sërish në vend ngjarje duke e goditur e përpasoi dhe ky i fundit ka mbetur i vdekur pranë makinës e cila vijonte të ishte në flak. Ndërkohë që nga të paktën nga një njoftim i policisë në vitet 2017 dyshohet që ky person ka pasur një të shkuar kriminale të lidhur me lëndët narkotike dhe ka qenë i dënuar. Ndërkohë që dy viktime të tjera bëhet fjalë, pra dyshohet, të paktën këto janë informacionet e para që na vijnë nga vendi i ngjarjes, janë Brilant Martinaj dhe Besmir Hoxha. Këto janë dy persona të tjerë, të cilët fatkesisht janë ndjekur së bashku me makinën e cila ende ndodhet në vend ngjarje, ndërkohë që ambulanca e morgut ka mbërritur për të marrë trupin tjetër i cili ishte pra zotit Diklen Vata dhe ishte i vetë mi që policia mundi ta identifikonte më njëherë sa po ndodhi ngjarja, duke dhënë edhe të dhënat edhe moshën që ishte rreth 30 vjeç. Ndërkohë që vetë policia ka njoftuar se në një zonë afër Fushkrujes, pra në një prej fshatrave, është gjetur një makinë tjetër po Volkswagen që dyshohet jetë e autorëve dhe brenda kësaj makine është gjetur një armë e cila pikërisht ka sërish dyshime që mund të jetë ajo armë e cila është përdorur nga autorët, duke lënë le të themi viktima tre prej personave, të paktën është edhe njoftim zyrtar, pra i ardhur nga vetë policia ku deklaron se këta dy persona pra janë të ndjekur në makinë dhe një tjetër ka mbetur viktim si pasojë rikthimit sërish të autorëve në vend ngjarje dhe ka bërë të mundur, pra duket se kanë dashur ta çojnë deri në fund që edhe personi i cili ka dalë nga makina që kishte edhe një të shkuar kriminale lidhur me lëndët narkotike dhe ishte i dënuar në 2017 ka humbur jetën. Ndërkohë që siç e thash, kanë mbërritur disa prej drejtuesve më të lartë policisë në vend ngjarje ku ka forca të shumta policia dhe gjithashtu edhe forcat e FNSH-s dhe ndodhen pikërisht në vend ngjarje. Ndërkohë që nga të dyja anët e mbikalimit janë mbyllur pra rrugët duke bërë të pamundur që të kalojnë makina të tjera dhe po ta shohim nga pamjet një pjesë e makinave të cilët janë gjendur aty në momentin që është kryer atentati kanë ndaluar në këtë urë dhe vijojnë të qëndrojnë pasi policia tani më këtë zonë e ka kthyer në zonë krimi dhe ka vijuar me hetimet e mëtejshme për të dalë edhe në një konkluzion të fundit se cila ishte se si është kryer kjo vrasje dhe cili ka qenë internerarja atyre personave, autorëve pra që kanë qelluar drejt kësaj makine pikërisht në aksin rrugor Fushkruj Thuman, i quajtur ndryshe, pra i njohur si mbikalimi i Fushkrujes, ndërkohë që automjeti siç e thash ndodhet në vend ngjarje dhe në zonën e Larushkës pikërisht afër Fushkrujes nga krehja që ka bërë policia e shtetit është gjetur edhe mjeti tjetër që dyshohet të jetë i autorëve, por gjithçka e rion mbetet në dyshime pasi do të jetë vetë policia ajo që do të verifikojë se si qëndron e vërteta në këtë ngjarje dhe për sa i përket makinës së autorëve. Qartë, janë këto pra informacionet paraprake që na vijnë nga vendi i ngjarjes. Është ende herët për të përcaktuar edhe nga policia kriminalistike se çfarë konkretisht ndodhi, të paktën një person është verifikuar si viktim që është Vata, ndërkohë dy të tjerët janë të dhëna paraprake, këto Martina dhe Hoxha që kanë dalë nga policia në këtë moment, por pritet edhe më tej verifikimi i tyre si pasojë shkrumbimit të trupave. Një makinë është gjetur në lushtë, Erion, është, po Arestina, më thuaj.
dua të rikthej edhe një herë në vëmendje viktimën Diklen Vata, i cili ishte i mundur i identifikuar nga policia. Në 2017 është arrestuar nga policia me disa doza kokainë dhe është arrestuar me veprën prodhim dhe shitja e lëndëve narkotike në vitin 2017. Kjo ka qenë njoftimi i policisë, bëhet fjalë këtu në vitin 2017, në atë kohë Diklen Vata ishte 25 vjeç dhe banues ka qenë pra nga Laçi. Kjo ka qenë edhe deklarata që në atë kohë policia ka bërë në lidhje me këtë person, të paktën që deri më tani e kemi të sigurt pra nga njoftimi i policisë që ka qenë një person i përfshirë dhe në këtë ngjarje pra në lidhje me lëndët narkotike, ndërkohë që dy të tjerët policia nëpërmjet zotit Diklen Vata, të ndjerit Diklen Vata, ka mundur që të identifikojë dhe dy të tjerët, të cilët janë shkrumbuar së bashku me makinën që theksova dhe më pak më parë ndodhet në zonën ku ka ndodhur pra edhe vrasja. Ndërkohë që vijojnë makina të shumta të policisë, qofshin civile por dhe forca të FNSH-s, të cilët po mbërrin në vendngjarje, por gjithashtu edhe pjesa tjetër që po bën le të themi analizën, por po bën dhe hetimet kësaj vrasje për mënyrën se si ka ndodhur, dhe aktualisht ndodhen edhe persona të lartë, pra funksionarë të lartë, të cilët kanë mbërritur në vendngjarje. Fillimisht është parë që makina pra kur ka qenë ecje të ketë marr flak, por me sa duket autorët janë rikthyer sërish në vendngjarje për të siguruar se po për të mos mbetur, pra me sa duket asnjë prej tre personave ish gjallë në vendngjarje dhe më pas janë larguar dhe i është ngritur një dyshim që makina atyre mund të jetë gjendur në një zonë fare pranë pra Fushkrujës, por së bashku brenda saj pra edhe një armë zjarri. Ndaj jemi në pritje të një tjetër njoftimi nga policia për të parë se në rast se është e vërtet pra që kjo makinë është e autorëve dhe arma e përdorur që dyshohet të jetë Kalashnikov ka qenë pikërisht arma me të cilët autorët kanë derdhur plumbat mbi viktimat. E qartë, pra ishin këto detajet, përsa i takon një atentati me tre viktima të ndodhur në atë që njihet ndryshe si mbikalimi i Tapizës. Përveç viktimave, policia ka rënë gjurmët e një tjetër automjeti tip Volkswagen të ndodhur aty pranë, që besohet se është autorëve. Një skenar mund të apohojmë edhe këtë i njohur nga policia dhe në formën e vrasjes me pagesë që kemi parë më herët. Arestina, faleminderit që ishe me ne në këtë lidhje të drejtë.